në rastin më të mirë. Situata në shëndetësinë shqiptare është në gjendjen e saj më të keqe, sa spitalet tona kanë mungesë të theksuar për mjekëve specialistë, por edhe në furnizim me ilaçe. Shpreh kështu deputeti i Partisë Demokratike Barzpaje, i cili shton se e gjitha vjen si pasojë e korrupsionit të madh që ka kapur sistemin shëndetësor në vend. Sigurisht që shëndetësia shqiptare ndër vite ka pas problematikat e saj. Sigurisht që situata nuk ka qenë situata e një mjekësie të niveleve të mira apo shumë të mira, por po ju siguroj që asnjëherë nuk ka qenë në një situatë më të keqe shëndetësia, sistemi shëndetësor shqiptar. Kjo për shumë e shumë arsye. Ju duhet ta keni të qartë fare mirë që ka një mungesë të plot vizioni në thelb, i cili fillon nga kryeministri shqiptar për sistemin shëndetësor shqiptar, tek ministri ish apo aktual i shëndetësisë dhe tek gjithë piramida e strukturës së sistemit shëndetësor shqiptar. Ka një mungesë të vizionit të plot për një sistem funksional shëndetësor. Por nga ana tjetër, ajo çfarë e dëmton më shumë këtë sistem është korrupsioni i jashtëzakonshëm që ka hyrë në çdo qelizë të këtij sistemi. Spaja foli edhe për situatën e përmbytjeve në të cilat po kalon nën Shkodrën, ndërsa ju shpreh se dëm shpërblimi është elementar dhe dikush duhet të mbajë përgjegjësi. Së shpallëj automatikisht gjendja e emergjencës civile, e cila do t'i hapte rrugë edhe procesit të dëm shpërblimit për ato banor. Proces i cili për ato është jetik, pasi duhet të kemi parasysh ne pamë në terren situatën e tyre është realisht dramatike, janë familje të tëra, fshatra të tëra që kanë humur investimet dhe kursimet e tyre për pak orë ose për pak ditë, kursimet e viteve tëra punë, pa me fushat të tëra të sapo miella të muluara nga uji, pa me serat të shkatruara, investime, realisht investime mjaft serioze, investime të konsiderueshme nga këto banor, të marra nga uji dhe të shkatëruara pothuajse plotësisht investimi i tyre. Deputeti Spaje ishte ftuar në emisionin autoktonë të televizionit Rozava, ku shpreh se vendi është në një situatë të rëndë, e cila vjen si shkak i korrupsionit qeveritar.